Që, që mos teje. Se ti kërcet Ska, origjinale, tamam. Sens festa pa mua. Po normale, valla. Nuk ka. Jo festa, Jam po çdo. shpirti festës. Je shpirti çdo gjoje. Si Bluetoothi. Do në është i konektuar ty. Jo, po Bluetoothi ka një Kur të largohet pak ka një gjatësi, pa gjatësi vale. Pa gjatësi vale, valla, zero. Artan, Artan, sukseset e gjithë nominuarit sot, ikshi me radhë shpiqet gjithë. Tatën e kam. S'është kjo? Sorry, bro. Ma ke fol që to, se ti ma ke. Më rëndësi është A më tani, o tani, o pra tash të lutem tani, kështu. Ideja është Ja, më rëndësishme. që po, janë gjithë këto shera parë që shohim gjithë këtu. Briken, O tani një kanal është joni, le ato të dy. Një kanal është vetëm për ty. Të lutem një këngë, të e lutem. more vesh ti se sa e orkestrume është goca. Është e vëmendshme. Vaj ritmin! Ritmin e shokun i Vaj ritmin! Ku tani s'ka... Dhe që s'ke... S'kam shansë ty me tanë ke dal nga ritmi. Nuk e mendoj që mundem në herë. Megjithatë, më vjen keq që ngjyra e fytyrës sa vjen e zverdhë, të nxihet. O tani, myte këtë bit, kra, myte tani bitin. O zot, më mirë këndo. Qa kongë do? Qa do shpirti jot, aheng, aheng. Në ngesh nga Jo, na gjumi. kap në i balan. Ja, e kesh. Na vjen Atëherë për njërin një balad të Mariah Carey. Ta te du fuston, ta ble ta për bajrom, ta te du fuston, ta ble ta për bajrom. O falëm ta uke, ta pake, e morim satën, për me shmula prake, balon ta bake moj, balon ta vuke, e morim autobusin, e me shkëm sa uke, ta te du fuston, ta ble ta për bajrom, ta te du fuston, ta ble ta për bajrom. Bravo, bravo, bravo! Ja pra, kjo ishte konga Mariah Carey. I kam dy dasma. Nga.